Ne gjithë së bashku këtu duhet mblidhemi gjithë bashkë edhe të mundohemi që ti të rikthehesh prap me atë gocën. Inshallah, ja di për, ja di për nder, po zotë më, ja di për nder. Tani ku mund ta gjejmë na ata vlla, ku me e gjet? Në Itali o zë, në Itali o zë. A kena naj shqiptar në Itali më vlla, të shkojë ta gjejë gocën e huj ta bjerë në Shqipëri më. Qa veni në Itali vlla? S'e di sa do me do me zbulu me gjet, di që unë në Itali po. Në Itali, qa bjonda brune? Flok zeza. Janë kjo bro. Flok zeza. Njana në Itali flok zeza, Po, po. mashtruse, Habibi, kush e gjen, na kontaktoje. E di unë ku është, thot njani. E gjetëm, vlla. Oh, shu shu o e shu shu o e shu shu e shu o e shu shu e E gjetëm, vlla, e gjetëm. e shu shu o E gjetëm, u gjet, vlla, u gjet, u gjet. e shu shu o U gjet, u gjet. Allah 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 Jena te... Jena te e vu në autobus, vlla. Jena te e vu në autobus, vlla, thot. Ha? Jena te e vu në autobus, thot, vlla, me e pru për Shqipëri. Po po të çoj lekë do të vi me avion, po mos vonosh më si para pres mo, si para pres mo, të vi sa më shpejt. Ma avion, vlla, kena naj mundësi me e pru Ti ma nis avion. lekët, bam bam, të jap lekët, vi me avion, s'para pres mo, s'po duroj dot mo, vi sa Ja. më shpejt. Vlla, thot, ja preva biletën, u pre bileta, vlla. U pre. Beautiful. Beautiful. O vlla, o vlla. U rrzu avioni, vlla. Masa po. Ah, jam di. Di që po, di. Mas, mas. Ah. Do vdes unë, do vdes unë e sik nga i qopu. Bjen e sik në pisën e të vëzve, do vdes aty. Do vdes. Ah, do vdes. Ah. O vlla, o vlla, ka, ka mbijet, ka mbijetu vetëm njani, ka mbijetu ajo goca. Do vdes, do vdes veti, do vdes vetëm O vlla, ka mbijetu, No, ka no, mbijetu no. vetëm një. Ka mbijetu Ah, ajo kush? goca. O vlla, e hurë peshka qeni. Mos, po të thu më. Po pa di ditë do të shoh unë. Një ditë do të shoh prapë unë. Di ditë do të shoh prapë unë. O, si po s'ka qenë. Bene do të pisë të shtëpi, po do të vetëm. Me do vaz, do bëj pisë do vaz vetëm. Me do vaz vetëm. O vlla, nuk e ka hërë krejt, i ka hërë vetëm kamen. Unë sem se ka do bu, dhe mos se ka do bu. Ha, serio. Unë sem se ka do bu, i kam në dyrë komën dhe bu. O vlla, ja ka marrë prap kamen prej goje. O, zëri ma. Ja, ma, ta do bu, unë do vu gjithmonë, unë do vu, dhe, unë do vu. Do shoh ditë. Vlla. O vlla, e ka pështu delfini, atë e pru për Shqipëri. E, shu, shu. Dhe vija u lolla, dhe vija u lolla, ju haj zemën të gjithëve, ju haj zemën të gjithëve, ju kam zemër. O vlla. Do vi, do vi dashuria ime, do vi dashuria ime, do vi, do vi, do vi. Kot, kot me të pyet, si e ka emrin më vlla? Aurora, Aurora? po. Ka marrë diskupacionin, thot. Hajde, vlla, mos u mërzete, mos u mërzete. Isha të bësh shaka, vlla, se s'e ka hërë sa peshka qeni. A se më të më bërë gjakun një po në poshtë kam dhe bu. Ma qove gjakun poshtë kam dhe zemë, se më të më shumë bu. Më të më vdiqe po se gjallë zemë. Vdiqe po se gjallë, vdiqe po se gjallë. E di, ma vlla. Po, e, por, më shkrujti shok në WhatsApp, vlla tha e njoh unë personalisht, jam të shku me e marrë. O, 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 të rujt ne aty, o, rujt, sa më mirë u bo, jeta e ma mirë isha rujt, do ta rujt Zoti. Aha. O vlla, a të më thanë një kafe e duan, thot vlla, për qa gja. Ja, ta dek, ta dek zemër, jo atë në bua, ta falë renxhin, 5.000 benzin, të jep renxhin, ta falë renxhin në zemër. Aha. Ah. O vlla. U përplas rrugës ky me makinë. O zoti vlla. A do vlla, e. Se jena të bo shaka vlla. Po se do ta gjejmë, kena për ta gjetë. Po se kur, po se kur vlla, nuk e dim. Po me nim Zotit vlla, me nim Zotit kena për ta gjetë. Zoti para ne mrapa gjithmonë. Zoti para vlla na mrapa. Po Zoti në qiell, çuni king tokë. Fiks. Si e ke emrin më vlla? Imer. Imer. Po. Po, se harrova, dhe ma the dje. Para, më vlla, që më ha? Ne ikim me gjemë që? Po, po ju baj thirrje, vllezën e motra, ju që rrini në Itali, Njanën me flokë zeza. Sa gjata është vlla? Një 75, 78 besoj. Një 78 beson ky se, a? Me metrën, me metrën me pas me veti. A... O, zoti, më dha do burrë pëse. A burri fort kjo, burra, ki fort, për zot. Që, a mami, a je ma mirë, vlla? Ma mirë, bro, o të shlirova, më jam ma mirë për zotin, o të shlirova. Mos u mërzit. Mos u mërzit, mos u mërzit. O vlla, a do me gjeti kineze, me harru ata? Jo, më po, s'i du kineze zemër. Qa ke qef në lloj race? Ku ka si shqiptar, ja bën orën si shqip, si mrekulli ka bën orën si shqiptar. Ku ka si shqiptar, shqiptar janë janë si yje. Ta gjen vllai shqiptari si ishte. Ta gjen njanën shoku prej Shqipërie, ta shqipe. Shqiptar? Po, babën shqiptar. Prit, sa të vije. Prit vlla, si ka pak vonesa rruga. Ka pak Ka pak me kthesa. Ish. S'ka mua eksi. Ka me gjetë shoku super shqiptare. I gocë për shpi, vlla, me të knaq. Direkt i bëj 5 kalamaj i bëj, direkt 5 kalamaj. Direkt vlla, lenja më. 5 kalamaj, 5 kalamaj do bëj. Që ku e ki? Qa është kjo më mu? Renastir, vlla, është kjo, Renastir. Jo, kineze, më. Jo, vlla, shqiptare, por nanën e ka prej Kine, babën e ka prej, prej Astiri. Si duket? Sa është po mund të zanë? O Rud. Jashtë, nil jashtë. Iko, vlla, tremet, që shtu si i fole tje. Nil jashtë, nil jashtë. E, kin, a, bilis që la. Ha? No, no, no. No, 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 no beautiful, no beautiful. Ah, you, me, me, you crazy, wallah. Eh, crazy man, you. You crazy, you look, go. You, Beautiful, you go. crazy man. Prit, prit. Prit, o vlla, se kam me ta gjetë një atë, një atë hajrit. Te e meriton o vlla. Valla. Prit, më. Habibi. A me gjetë, ma vlla. I kam rresht, o vlla, pas po të Bet lobe, bet lobe, o zemër. O bet lobe, do të dashoj. Ja ta shoh, jo, inshallah po vjen. O bet lobe. Prit. Në shtëpi jam ku jetë në shtëpi, më që follow back, bë. Prano ma ftesën, bro. Si ma bro? Jo njëri ato kërku në kërku. Më gjë bet lobe, më që follow back. Banja mor follow back një. Banja mor follow back i merit. I merit që unë kere. Po Çun King o vlla, a qështu ke emrin e artit apo qështu të ka pa thirr ajo, Çun King? Po, që kam emrin e artit. Ah. Ta gjet një atë. Duket ka të pas O, pa di gja. Dale. O, zëm, na, o. Vëlla, pa këtë njerëz të humbur, a ke shku një herë me kërku? Ja, s'kam shku. O, 205-a. Na ki një mërq. Që e vlla, shqiptare që vlla, rrin, që rrin fresk. Dil jashtë, dil jashtë, ik, nuk du, dil jashtë. Vlla, Perché shqiptare. mi avete invitato voi? E, e, o, ja, dil jashtë, dil jashtë. Yo, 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 No, no, ciglata, beautiful ciglata. O E ma vlla, shignafa, shignafa. ala me ty, vlla, Ciglata, vlla, rrin lerë, që vlla. Oh, ragazzi, mi avete invitato voi. Dil jashtë. Ciglata go. Is, is that how you talk to your dog, to your mother? Oj, dil jashtë, Ciglata. O gjuma, o gjuma, no, o gjuma. Go. dil Oh my jashtë. god. Ciglata. O, dua, o, You're so rude. Dil jashtë. Ciglata go. E dua o vo, du e kështë ndirë. Kam s'pëlqen pa mu. Oh my god. Ciglata. Dil jashtë, mu. Ciglata. No, o gjuma. Go. Du e kështë ndirë. Ma Kam giuro. s'pëlqen pa mu. Prezi, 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 o, qa. Ma listen, listen DJ. How No, do no, you no, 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 invite no. me? I didn't invite you. I, I, I was. Who I was who did it? And then he's I wanted- running his mouth. Can you Is that disconnect? how you please, talk to your because- mother? No, no, sir, can you disconnect, please, because problem. No. A je ma mirë, vlla. Ma mirë, bro, ma mirë, ma qetësi për zotin. Qetëso, vlla, merr frymë thellë, o, vlla, merr frymë thellë. Merr frymë thellë. Po, do ma thonë në blogë. Sa herë vije me qa, vlla, sa herë vije me qa, vlla, me në borxhet, jo borxhet, se po menove borxhet qa ma shumë. Me në me në në i gja të bukur, më vlla, me në sa të vije me qa, vlla, me në ku di gjon, me në 5-7, me në bardhe 5 Apexat. A ke lujnë e Apexa? Ja, s'kam lu. Sa më. E, mos vlla. Sa thot vllai? Në vetë logë. Hajde vlla, tu qa tu bo lek. Vene e kam vlla, vene e kam vlla e qetëso, që të vllai. Oh, zotin më. Se nga më më E ka marrë telefon e njani, ka thënë Si të bo vlla si na korite të qarë Maje veten e burr Shisha thot ki, thuj vendos këngën vajzat e mbara. Pastaj i flet çange më burr, pas jo më burr më lloj këngë më me ngju ky. Po çaj ke këtë lloj? Qa ke lloj humori se qeshti me ta? Shky gjymaj Fut në dush, e kena fut në dush, vlla, e kena fut, e kena la, shpërla njerin. Po për të thonë Ato hanë bukë, shek. Marrë fuqi. Në 2008, në thotë që më ka hupi lopë. A ke pa ku nuk usha? E kom pa me ora e lullës. Au. Pina më qumajt. Invite, open, open request. Goma. Kam. E bo negativ, thot njani. A e bo negativ, o vlla? Ha? Ka zili, A thu? ka inat. Po si më negativ, me qenë negativ, dal ju mësoj gjana të këqija, ju mësoj si mu baj keq, unë s'jam tu mësu si mu baj keq. As s'jam tu mësu si me sha, as s'jam tu sha kanë as. Qysh negativ? Qa tipa është vlla, mu sjell mirë të marrin inat, mu sjell keq të marrin inat. Bjen halli robi me ta. Pyeti si të sillesh. Hmm? Pyeti një nga një. Si duhet me sill. Po si mu sjell me pyet ata, kot me të pyet, si mu sjell më vlla? Ha? Me të pyet ty. Se ta shumë mundohem mu sjell mirë. Mu sjell mirë të shan, mu sjell keq të shan. Tash ma thuj ti si të sillem. Si të bëj? Qysh të bëj? Merë këshilltar. A, me marr ti këshilltar, ja? Shka e ta bukën kot, marrë të me rrogën kot e lloj robi. Ku me e shu atë lloj fytyre të keqe? A fut gjumaj me njënin, o vlla, po a fut...